Në këto momente do t'i rikthehemi situatës politike në vend, ka shkaktuar reagimet të shumta deklarata e Zotit Meta, sidomos ajo ku është shprehur se do të zhduk nepotizmin në partinë e Lirisë. Pas këtyre deklaratave të forta të kryetarit të partisë së Lirisë, Zotit Ilir Meta, i pari që ka reaguar ka qenë nën kryetari i kësaj partie, Zoti Endrit Brahim Llari, të cilin unë e kam të ftuar në këto momente për të zhvilluar një bisedë në studio. Përshëndetje, kënaqësi që ju kam në studio, Zoti Brahim Llari. Tashmë do më duhet ju prezantoj vetëm si antar i Këshillit Bashkiak. Ju prej ditës së djeshme keni dhënë dorëheqjen si nën kryetari i partisë së Lirisë dhe thoni se e keni bërë për këtë për shkak të faktorëve të brendshëm. Cilët janë këta faktorë, Zoti Brahim Llari? Para ju falenderoj për ftesën, nuk kisha ndërmend të dilja në publik më të flisja për këtë çështje, pasi komunikimi im me antarësinë dhe Komitetin Ndërtues Kombëtar ka qenë shtërues, por për shkak se kishim lënë bashkë një intervistë dhe nuk mundet që ta refuzoja këtë gjë, po dal dhe po mundohem t'jap ato shpjegime. Ju falenderoj, e vlerësoj. E shpjegimet e mia. E para ka vendosur të jap dorëheqjen nga pozicionin nën kryetar të partisë Lirisë për çështjet brendshme organizative, për mënyrën si funksionojnë gjërat për së brëndi, sepse në gjykimin tim, përgjësia për një situatë që mund të ngrihet në një parti politike, në një ekip, nuk është thjesht e një individi, por është e të gjithë ekipit. Garkimi im me një përgjësi shumë të madhe se çun meritoj për shkallën e kontributit që kam, më bëri të jap një mesazh strukturave drejtuese që nuk jam un problemi brenda kësaj partie, madje un jam zgjidhja. Po largohem, që mos ju vendosin siklet dhe po ju lej që ju të vazhdoni të forconi unitetin me njëri tjetrin, por jo largim nga angazhimin për 90 vitesh në strukturat e LSI-s apo Partisë së Lirisë tani më, pasi un jam antar Këshillit Bashkiak, do vazhdoj angazhimin tim në Këshill Bashkiak, do të jem antar i kësaj partie sepse aty kam të gjithë angazhimin tim politik. Unë kam qenë 16 vjeç kur vendosa të bashkohem LSI-s, tani jam 35 vjeç, jam babai dy vajzave. Pra, kam një rrugëtim shumë gjatë brenda strukturave. Ju thoni që e keni dhënë dorëheqjen për shkak të faktorëve të brendshëm. Është Ilir Meta një faktor i brendshëm? Ju a ka kërkuar ai dorëheqje? Jo, absolutisht. Ilir Meta nuk ka kërkuar dorëheqjen, këtë them me përgjegjësi maksimale. Por kam vendosur unë të bëj disa hapa pas me qëllim që të krijoj unitetin partive dhe të lehtë kuptoj drejtuesve të partisë që nëse doni të organizoni partinë, nuk është e nevojshme të krijoni armiq të brendshëm imagjinar, por hajde ta gjejmë problemin te njëri tjetri me qëllim që të kemi një struktur solide për fituar zgjedhjet. Mund të që ne krijojmë armiq të brendshëm, atëherë kjo gjë nuk e shërben mbajtjes së përgjegjësisë. Ne do shkojmë në konventin 27 prillit me dy teza kryesore, nepotizmin dhe mbajtja e përgjegjësisë. Kur tjerë nuk mbajnë përgjegjësi fare për partinë, çfarë zgjidhim ne? Ato thonë përgjegjësia është e ndriti. Për ka dhe me të majnë, për këtë, për atë, kupton, kur e ndriti ka bërë qarë prekosh planin organizimit, funksionimin e strukturave, kanë qenë kontakt me njerëzit. Pra, kjo ka qenë një vind darse që unë në moralin tim politik, në integritetin tim dhe në respekt të strukturave që më kanë votuar prej vitesh brenda LSI-s, unë nuk mundet të dal jashtë moralit tim. Dhe nuk mundet që unë si e ndrit në forcën tim e politikë krijoj një përplasje brenda strukturave. Unë jam një personazh brenda se partie që në 5 apo 6 konventet e fundit janë ndër më të votuarit. Dhe nëse unë do isha përsëri ngar në konventin që vjen, ju siguroj që do krijoj një përplasje shumë të madhe brenda strukturave. Unë nuk dua të krijoj këtë përplasje, dua ta eliminoj këtë përplasje, se përderisa njerëzit merren telefon dhe i thonë publikisht që mos i bëni like dhe share dorëgjës tekstit tim në faqen e Facebookut, imagjinohet çfarë mund të thuhet. Deri këtu. Sigurisht, e konfirmuar tani më kjo gjë, imagjinohet çfarë mund të thuhet nesër në konventën kombëtare. Ndaj, unë nuk dua përplasje të brendshme, unë kam vendosur këtë pozicion. Keni vendosur të tërhiqeni, por duket se Zoti Meta ka një mosbesim të madh dhe zhgënjim të jashtëzakonshëm nga leadershipi i partisë, nën Monika Kryemadhin. Ktu përfshiheni edhe ju. Pse mbërritët deri në këtë pikë, Zoti Meta? E para, Monika Kryemadhi nuk është pjesë e leadershipit të partisë. Monika Kryemadhi ka mbyll detyrën e partisë me 25 korrik. Ku ne mbajtëm konventën kombëtare dhe ju ndryshuajmë nga LSI në PL, e bëm pallat kongresave dhe aty u mbylli leadershipi i Monikës Kryemadhi. Gjatë leadershipit të Monikës Kryemadhi dhe unë jam pjesë e atij ekipi, ashtu si mund edhe këto që janë sot në këtë ekip në kryesi që u prezantua sot. Po, përveç se Zotit Blushi që ka qenë president. Do të jetë kanë një pjesë ekipit të Monikës Kryemadhi gjithjetër, edhe kur kanë qenë kryetar forum rinor në imagjinësi. Do ndiem krenar për këtë gjë. Po çfarë ka ndodhur që un ndiem krenar në Partizan e disa në Gjerman. Ska, është proces i ndovazhimisht. Un ndiem krenar sepse nuk mund të eliminoj historinë. Enver Hoxha eliminon historinë.
I bani mend fotot si si eliminonte. Kishte foto me 5 personazhe të rëndësishëm që e kontribuën, i dhan kontribut gjatë kohëve të luftës, gjatë kohë dinë armisht, edhe ishte nga foto, që në atë kohë manipulonte fotot. Pra unë nuk jam për të manipuluar historinë, po jam për të bënë Ilirmeta këtë? Jo, nuk e di çfarë bën. Jo, nuk e di çfarë do bëj Ilirmeta, konventa 27 prillit do të jetë qartë për vazhdimsinë, por unë di një gjë, që e ndrit Brahim Llari në 19 vite kontribut në strukturat e LSI-së. Ka qenë një zakonisht shumë korrekt me strukturat, me andarsin dhe me njerëzit. A kemi bërë ne gabime gjatë rrugtimit? Patjetër bëjmë gabime, se njerëz jemi. Por gabimet tona nuk kanë qenë funksion të një sabotazhi, a funksion të një grupi armisor imagjinar për të mtuar funksionimin e partisë në sistemet. Pse mendon ndryshe zoti Meta? Zoti Meta sot ka propozuar një platformë në publik dhe besoj që me pas partia të ketë një president, zëvendës president, sekretar përgjithshëm. Është një platformë që diskutuar edhe në 2016. Por unë u zgjodha atë kohë sekretari përgjithshëm, kam qenë kundër kësaj platforme atko. Për një arsye. Se unë gjykoj në një forcë politike e cila qartësisht vendosur në opozit, duhet të jetë mundësia e përfaqësimit të shumë figurave. Me qëllim që partia të ketë një fashë të gjerë të gjithë përfshirës. Por gjithsesi unë si Endrit, si përfaqësues i Partisë së Lirisë, si antar i Partisë së Lirisë, do të respektoj çdo vendim që del nga Komenda Kombëtare. Nëse Komenda Kombëtare e miraton të lloj skemë organizimi, unë do e zbatoj të vendim dhe ku do jem unë angazhuar politikisht në teren, do zbatoj këtë hierarki dhe këtë funksionim. Ndihem shumë krenar që sot është propozuar Erisa Xhixho si zëvendës presidente. Erisa Xhixho është një ndër figurat ikon të LSI-së. Bashkë me Erisën kemi ndërtuar forumin rinor. Erisa ka qenë kryetaria e parë e forumit rinor, unë kam qenë kryetari i dytë i forumit rinor. Po, zoti Meta sot ka një tjetër qasje ndaj jush. Tjetër qasje ndaj zonjës Xhixho, tjetër qasje ndaj jush. Nuk më shqetëson më kjo, kam pasur këtë histori ku zonja Xhixho ka qenë një qasje tjetër, e ndërin tani si histori që ndodhen brenda partive këtë histori. Po, ju po thoni që edhe zonja Xhixho ka qenë dikur në rolin e ndërit. Po, patjetër kanë ndodhur. Është rotacion gjithmonë që ndodh partive, është kjo për mendimin tim i bën mirë, sepse vendos njerëz në lëvizje. Por po, nuk janë bërë publike me akuza dhe me reagime dhe me një gjuhë tepër të vrazhë. Por po e ka bërë besë publike se do japi njëri tjetër partisë, pra dalin skem tjetër organizimi, do ndryshoj komplet. Duke sulmuar bashkëpunëtorët e tij më të afërt? Tani kjo është çështë karakteri. Më kupton? Unë nuk sulmoj bashkëpunëtorët e kohëve të vështira. Pse? Se edhe nëse ka bërë një gabim një nga bashkëpunëtorët e mi në kohëve të vështira, jam i bindur që gabimi i tij nuk është në funksion të sabotimit. Po kam ashtu e kam menduar, jo për keq. Dhe u mendoj që më i rëndësishëm është një antar i Partisë së Lirisë ose LSI-së se një se Edi Rama apo se Erjon Veliaj. Është e qartë, në këto momente ne duhet të kemi fokusuar të gjithë energjitë tona kundër këtij qeverisjes. Pikërisht, ajo që unë nuk